Rregjet e naftës nga dita e djeshme, karburantet janë shtrenjtuar, ndërsa bordi transparencës, i ngritur nga qeveria për monitorimin, nuk ka dalë me një çmim të cilin pritej fakta publikonte që ditën e hënë. Sonila Musaj, kolegja jon, ka kryer një vëzhgim në kryeqytet. Do ndjekim tani raportimin e saj, lidhemi drejt për drejt me Sonilën. E dashur, përshëndetje. Përshëndes Kostana, në fakt, bordi kombëtar i administrimit shtëmbledhur gjatë ditën e djeshme, por nuk ka dalë me një vendim të publikuar kështu në faqe. Por ajo që vjet re është se çmimi i naftës ka pësuar rritje, duke shkuar në rritjet që ka qenë ditëve më parë. Ne ndodhemi në kryeqytet, në një nga karburantet ku mund ta shikoni që çmimi i naftës sot një litër shitet me 221 lekë, ndërsa një naftë cilësie tjetër është 237 lekë. Ajo që vjet re është se nga 221 lekë për litër, siç ishte nafta, siç nga 203 lek, më fal Kostana, nafta ka shkuar në 221 lek, ndërsa një litër benzin tregtohet me 211 lek nga 206 lek për litër, ndërsa edhe gazi ka pësuar rritje duke shkuar në 93 lek nga 90 lek. Në fakt ajo që vjet re është se nuk ka ende një institucion përkatës që të shikojë abuzimet me çmimet, pasi pam që prej datës 16 mars që çmimi i karburanteve ul duke shkuar në 206 lek për litër e në disa karburante të tjera 207 lek për litër, por gjatë ditës së sotme vjet re pra që nafta ka shkuar në çmimet e ditëve më parë ku qytetarët protestuan dhe u ngritën në fakt kundër rritjes së çmimit të naftës, pasi si pasojë rritjes së çmimit të naftës gjërat vinë zinxhir, rriten edhe çmimet e ushqimeve. Sigurisht kam kontaktuar dhe me drejtuesit e mjeteve, të cilët janë tejet pesimist sa i përket kësaj situate dhe hedhin akuza në drejtim të qeverisë, e cila nuk po menaxhon tregun, por i lë kompanitë që të veprojnë pa u konsultuar më parë me qeverin apo edhe me bizneset, pasi rritja e naftës ndikon drejt për drejt edhe në për biznese. Urojmë në fakt që të ketë një reagim nga institucionet për këtë rritje të her pas hershme të naftës dhe të mos lejohen kosana abuzimet, pasi kemi parë që nga rritja e naftës janë rritur të gjitha çmimet duke rënduar kështu drejt për drejt në xhepat e gjithë konsumatorëve. Dhe sidomos atyre që e kanë më të vështirë për të mbyllur muajin, duhet thënë. Sonil, unë falenderoj për detajet që sollën nga vëzhgimi yt në teren, do dëgjohemi sërish bashkë. Mirupafshim.